Po na fali, hanja. Si ishte pyetja ti? Lulzim Basha, duhet të rikthyer në kryet Partizane Demokratike. Jo. Shumë mirë zyrtare. Po. Ka takim sot. Po ne këtu çemi lava pjac. Do e mbështesni me të nisëm që ai të ka marrë për. Tani për të qenë serioz, unë kam thënë gjithë deklaratat e mia. Lulzim Basha, Angeleta Libe dhe Sali Berisha nuk duhet kandidojnë më nëse do të bashkohet Partia Demokratike. Në gjykimin tim, a duhet këtë vija kuqe? Jo, nuk duhet këtë vija kuqe. Por mendoj të gjykoj që shqiptarët të tre këta zotrin, pavarësisht se kanë qenë kanë drejtuar Partinë Demokratike, unë mendoj që kanë marrë kostën elektorat. Kjo do përkthehet në të njëjtën histori mendoj unë, kështu që nuk do të hapesh. Ne presim që të bashkojmë Partinë Demokratike dhe këto lëvizje me ne deputetët as ta ka thënë njëri dhe as na ka sinjalizuar. Zoti Koresh, ju bët fushat bashkë në zgjedhjet e 14 maj disa për ju. Pse keni kaq të vështirë që një mbledhje të parë të grupit parlamentar të shkoni dhe ta zhvilloni aty ku disa deputet tjerë janë duke u mbledhur? Jeni nga kamera të deputetëve? Unë me të drejtën nuk kam vështirësi fare vetëm as i vend. Thjesht di që shumica grupit parlamentar është këtu po mbledhet sot. Është e vështirë fatikisht që unë atje rri gjithmonë me të thënë drejtën, unë parkoj makinën atje dhe në duket ambient normal i Partisë Demokratike dhe është me të thënë drejtën në shturp i madh që ne nuk mblidhemi bashkë në Partinë Demokratike, po përderisa kryetari i grupit parlamentar ose këtë shtirë mbledhje këtu, mendoj se do të ishin të gjithë. Unë mendoj që edhe kjo mbledhje si para si temë kryesore duhet të ketë thritje për Bashkimin e Demokratëve. Unë do ta ngrej në paktën grupin parlamentar sot, do të bëj thritje zotit Bardhi që duhet marrë iniciativë për të takuar drejt për drejtë zotit Berisha. Demokratët janë mjaft lodhë duke dërgëdhën mesajin e përmjet ekraneve. Mendoj si me një takim kokë më kokë me disë të dyre do t'jep të një zgjidhje përfundimtare. Se pastaj presim gjithë ik hajde, kësi nuk ka zgjidhje për demokratët. Demokratët duan zgjidhje me djate. Qofë se vem plash, majmë rezet djeli dhe në shtator flasim prap, pa ardhe dhe iknet njerëzve, atër s'kim me zgjidhje.